Është zhvilluar sot ndeshja e kategorisë së tretë në Kamus mes AF Elbasani dhe KF Drrini. Djemtë e Elbasanit luajtën pokër përball kundërshtarit, teksa regjistruan rezultatin e pastër 8-0. Përballja nisi me presione të njëpasnjëshme të djemtëve të AF Elbasanit dhe në minutat e para shënuan golin e parë. Nga rezultati 8-0, Akademia e Futbollit Elbasanit shënoi 7 gola, pasi një ishte autogol. Autorët e golave ishin Mici, Ferrati, Hyshmeri, Gava, Çota dhe Xhelili. Në mbyllje të takimit, trajneri i skuadrës Elbasanas Gentian Stojku u shpreh tepër i kënaqur pasi në dy ndeshjet e luajtura kanë marrë pikë të plota. Tekniku shpreh besim plot se me këto ritme AF Elbasani vitin tjetër do të luajë në kategorinë e dytë. Atëherë, jo vetëm ky rezultat, po të gjithë ndeshjet ne kemi vetëm një objektiv, marrin e maksimumit në çdo ndeshje që do të marrë e 3 pikëshit dhe deri në këtë moment që po flasim, kanë qenë dy ndeshje të zyrtare, të zhvilluara dhe ekipi ka qenë në normalitetin e duhur, ashtu siç është stërvitur gjatë gjithë kësaj kohe që nga dita parë që kemi filluar stërvitjen. Dhe padyshim që nuk ka vend për eufori, por do të vazhdojmë po me të njëjtin ritëm, po me të njëjtën seriozitet gjatë gjithë kohës, sepse kemi një objektiv që me ekipin që kemi krijuar, patjetër që jemi pretendentët kryesor për të ngjitur një kategori më lart. Këtë nuk e them thjesht vetëm nga rezultati, por jam totalisht i kënaqur nga të dyja ndeshjet sepse ekipi ka i ka bërë të gjitha detyrat ato çfarë kemi bërë në stërvitje dhe rezultatet kanë qenë efekti i lojës që ne kemi zhvilluar. Akademia e Futbollit Elbasani shihet si ekipi që do të rikthejë tifozët në stadium.